Antifa është një shkurtim i fjalës antifashistët, një lëvizje që ekspertët thonë se nuk ka një struktura po drejtim të qartë. Pra ata shtojnë se ajo që din është se numri njerëzve që identifikohet me ta në Shtetet e Bashkuara është relativisht i vogël. Antifa ranges all the way from non-violent progressive. Tek Antifa bëjmë pjesë që nga progresistët antidhun, dhe kjo është e rëndësishme, që janë thellësisht të shqetësuar nga racizmi dhe dhuna në Shtetet e Bashkuara dhe kudo në botë. Ekstremi tjetër janë njerëzit e dhunshëm që besojnë se kanë detyrimin të eliminojnë jo vetëm racizmin, por edhe institucionet që ata mendojnë se janë të lidhura me shtypjen, përfshirë gazetarët dhe qeveritë. Por kryesisht ata janë të fokusuar te konfrontimi i supremacisëve të bardhë, neonazistët, ksenofobët dhe të tjerë që ata i shohin si mbështetës të tyre. Problemi është se është një grup shumë i gjerë me filozofi shumë të ndryshme se si të luftohet racizmi, s'ka i më ekstrem për që afon dhunën si taktikë. Njerëz që identifikojnë veten si Antifa u panë në disa protesta në Shtetet e Bashkuara me maska të zeza dhe me sjellje agresive ndaj policisë dhe gazetarëve. Por studimet lënë të kuptohet se kur flitet për dhunën politike, grupet e majta shpesh nuk janë problemi. Një studimi Universitetit të Marylandit arrin në përfundimin se 12% e gjithë sulmeve terroriste në Shtetet e Bashkuara nga viti 2010 deri në 2016 u ndërmorë nga e djathta ekstreme. Në fillim të qershorit, presidenti Trump tha se donte ta klasifikonte Antifën si organizatë terroriste. Megjithatë, juristët thonë se nuk ka autoritetin ligjor ta bëjë një gjë të tillë. Është i larmishëm, por nuk është organizatë formale. Sipas legjislacionit amerikan, për ta klasifikuar të tillë, duhet të jetë një organizatë dhe të ketë një farë lidhje ndërkombëtare. Aktualisht, kjo nuk ekziston. Që ta përmbledhim, nuk është grup, është një filozofi e gjerë. Sipas të dhënave nga Qendra për Studimin e Urrejtjes dhe Ekstremizmit, në vitin 2019, supremacistët e bardhë dhe djathta radikale kryen 26 vrasje të klasifikuara si krime urrejtjeje. Njerëzit e identifikuar si Antifa nuk kanë kryer krime të tilla në 3 vitet e fundit sipas këtyre të dhënave. Studiues të tjerë thonë se përpjekjet për ta etiketuar Antifën si grup terrorist do të nënkuptonin se edhe grupe të tjera të majta dhe të djathta duhet të përfshihen. Në disa raste Antifa edhe mund të konsiderohet si grup terrorist, por nëse e bën një gjë të tillë, duhet të etiketojë edhe ambientalistët e grupet për të drejtat e kafshëve dhe në krahun e djathtë KKK-n, grupin kombi arian, kishën botërore të krijuesit e tjerë. Dhe nëse Antifa do të ishte një grup i organizuar, taktikat e saj nuk arrin në nivelin e terrorizmit, thot një profesor i Universitetit Shtetëror të Washingtonit që studion lëvizjet sociale. Do të thoja që Antifa përbën ndoshta 1-2% të protestave progresive të së majtës. Ata nuk pëlqehen nga shumica e protestuesve paqësor. Ata angazhohen në vandalizëm, ndonjëherë përfshihen në konfrontim fizik me protestuesit e krahut të djathtë, por nuk kanë bërë ndonjë gjë që është aq e dhunshme sa që të përshkruhen si terrorist, si çdo të administratat i karakterizonte. Byroja Federale e Hetimeve ndjek disa grupe që i konsideron si rreziqe të mundshme. Lista përfshin qytetarë dhe grupe supremaciste, si dhe grupe për të drejtat e kafshëve dhe anarkistë.